Në kuadër të ndeshjeve të Kupës së Republikës, është zhvilluar mbrëmjen e djeshme në ambientet e Dimitraj Goga në Flak, ndeshja ndërmjet ekipeve të Teuta Basket dhe Kamzës. Djemët e Teuta Basket kanë arritur që të fitojnë këtë përballje të rallës me rezultatin 195. Me këtë ndeshje përfundoi takimi i tretë i grupeve eliminatore të Kupës së Republikës. Ekipi i Teuta Basket ditën e enjte rikthehet sërish në fushë në ndeshjen përball Vllaznisë. I urojmë djemve të skuadrës, përfaqësuesve të basketbollit dursak, fitore.